Unë do doja të flisja pak në fakt dhe për qumështin e Bletës. Shumë interesante më duket, nuk e di fare procesin dhe asgjë rreth këtij qumështi. Mund të më flasësh dhe të më tregosh më shumë? Atëherë, qumështi i Bletës nxirret në muajt nga 20 prilli deri në 20 qershor. Gati 2 muaj është prodhimi i tij. Edhe për qumështin e Bletës kemi shumë kërkesa, kemi shumë çdo vit e më shumë shtojmë prodhimin, shtojmë dhe edhe kërkesat. Me qumështin e Bletës jemi gati në limit, mund të themi jemi afër kërkesave, nuk e se kemi shumë më shumë nga sa kërkohet. Ndërsa për mjaltin që thash, mjaltin jemi me minus, kuptimin që shumë pak përballojmë krahasim me Qumështin e Bletës e keni filluar që prej hapjes së fermës? Apo është jo, dashur pak qumështi është vonë, ka filluar rreth kemi 5 apo 7 vjet që kemi qumësht blete. Sepse nuk ishit në dijeni, apo sepse nuk mund ta prodhonit? Po edhe nuk kishim aparaturat e duhura, nuk kishim informacionet e duhura për nxjerrjen. Po në raport me çmimin? Sa është, si ndryshon qumështi i bletës me mjaltin e mares, për shembull? Qumështi është sasia, domethënë, sepse qumështi i bletës është me mililitër. Ndërsa mjalti shitet me kilogram normalisht. Po, si përdoret Alkes qumështi i bletës? Atëherë, ne kur japim qumështin e bletës, japim edhe mënyrën e përdorimit të qumështit dhe ndahet në bazë të moshës dhe të kilogrameve që ka personi. Por ne përgjithësi ndahet për qumësht për fëmijë dhe qumësht për të rritur, pra dozën për fëmijë dhe për të rritur. Për fëmijë varion është një shiring, 10 mililitër, që përdoret 0,5 çdo ditë, ndërsa për të rritur e 3 shiringa, që përdoret një në ditë, 1 mililitër në ditë. Zakonisht përdoret në këtë mënyrë, mbaron shiringa e parë, pastaj e dyta, pastaj në fund fare e treta. Dhe bëhet pak pushim midis tyre për të lënë pak trupin për të rigjeneruar, për të dhënë efektin e tij. Si merret qumështi i bletës? Qumështi i bletës merret çdo mëngjes, një gjysmë ore para buke. Dhe personi duhet të jetë ta marrë përgjithsisht në një kohë që është koha e freskët, zakonisht preferohet muaji maj, qershor, dhe pastaj në vjeshtë, shtator, tetor, derisa vjen viti pasardhës. Këshillohet të përdoret një vit e gjysmë nga prodhimi, domethënë, në rast se prodhohet sot, duhet të rish një vit e gjysmë deri kaq, pastaj më vonë pastaj efekti i tij fillon dhe bie, nuk është më si më parë. Alkes, ne folëm pak para dhe bashkë, po edhe kam dëgjuar shumë për mjaltin lofatës. Po. Di që prodhohet vetëm në Zhapokik. Po. Në fakt në vendet ku ka lofat. Por këtu duke qenë se është një vend që ka shumë lofata, mund të jenë me mira, mbi 5000 rrënjë lofata që janë në gjithë fshatin dhe po të vish në prill këtu, i gjithë fshati është vetëm roz, i gjithë. Nuk Pra është ngjyrë roz është roz, lofata, roz, se. i gjithë fshati. Zakonisht ne mjalt lofate kemi marrë shumë rrallë, në fakt. Kemi marrë çdo 5 vjet, çdo 6 vjet, sepse siç thash pak më parë, duhet të kesh bletë të forta që në prill zakonisht nuk është se janë bletë, janë të rralla që janë të forta. Po kur thua bletë të forta, çfarë nënkupton? Në sasi, numër? Numri i bletëve në koshere. Do të jetë bleta të jetë në kat, dy katëshe, të ketë arritur maksimumin e mundshëm. Dhe normalisht duke qenë se nuk është bleta e fortë dhe kushtet nuk është gjithmonë të jetë diell, nuk marrim gjithmonë mjalt lofate. Është një mjalt shumë kurativ, një mjalt me ngjyrë të errët, do ta demonstroj pak më vonë sepse kam marrë edhe një vazo në makinë. Është një mjalt shumë, shumë kurues. Ne nga përvoja që kemi neve është i mirë për fytin, për grykët. Fëmijët, kemi shumë, shumë klientë që marrin për fëmijët, vetëm për fëmijët për grykët gjatë dimrit. Në rast të fytit të acaruar, mjafton të marrësh një lugë me mjalt lofate dhe duket sikur ke pirë ilaçin më të fortë, ilaçin më të mirë, aq efektiv është për grykët, për fytin. Më the pak më parë që unë kam qenë një djalë i ri e akoma, po më i ri se tani, me shumë ëndra dhe kisha dhe mundësinë të largohesha nga Shqipëria, po se bëra. Mund të më thuash pse? Po, në fakt, e dua shumë vendin tim, e dua shumë Shqipërinë. Unë kam shumë vite që jam kthyer në fshat, sepse siç e dini, unë jetoj në Berat në fakt. Aty kam edhe punën që punoj. Por prej disa vitesh jam kthyer këtu dhe kam shtuar më tepër bletarinë, kam filluar të prodhoj uthull mollë egër dhe kemi akoma më shumë ëndra për të bërë, inshallah t'i realizojmë, Pra përveç mjaltit, uthulla është një tjetër prodhim i këtij vendi. Po, uthull me mollë të egra. Vetëm me mollë të egra. Mollë të egra. Mollë egra është një mollë e cila rritet në mënyrë të natyrshme në pyll, që normalisht nuk ka asnjë lloj kimikati, nuk ka asnjë lloj përdorimi të ilaçeve. Dhe nxjerr një nga uthulla më të mira në botë, domethënë. Uthulla e mollës egër është uthulla më e mirë, nuk ka mbi uthullën e mollës egër. Kemi filluar fillimisht kemi pasur pak problem tregtimin, sepse duke qenë që na njohin si familje mjalti, edhe nuk është se jemi njohur për uthullën edhe fillimisht kemi pasur. Por tani me kalimin e kohës kemi filluar të shtohen klientët dhe Shpresojmë të bëjmë diçka më serioze, diçka një një mini punishte në të ardhmen. Për çfarë shërben më shumë uthulla? Uthulla përdoret për për shumë gjëra, por mund të themi për diabetin është. Mm -hmm. Ul gliceminë në gjak mm -hmm. dhe kolesterolin, do që është më kryesore. Pastaj edhe për e përdorin edhe për dieta për dobësim, gjithmonë duke ë duke mbajtur pak në në rregull të pjesën e ushqyerjes, sepse në rast se do do hash ushqim pa fund, nuk as uthulla nuk ka çfarë të bën as asnjë lloj ushqimi tjetër. Më the, folëm edhe për fillimin, po unë nuk të prezantova ty si mësues italishtje, edhe po. pse kjo është puna që ti bën. E do doja të dija përveç punës që bën edhe edhe bletërritjes, po çfarë sfidash ke kaluar ti për këtë biznes? Ne në fakt më tepër kemi pasur pjesën e rrugës pa asfalt. Siç e patë ju gjatë rrugës, rruga ka qenë e tmerrshme. Kemi 20 vjet që bëjmë gati 50 herë në vit nga Berati në, në fshat dhe ka qenë në, e bëjmë për 2 orë. 2 orë ardhje, 2 orë prapë që kthehemi prapë në në shtëpi. Kjo ka qenë sfida më e madhe thënë. Por tani duke filluar me, me asfaltimin e rrugës, po bëhet diçka më e thjeshtë dhe mendojmë që vitin që vjen 26-ën të jetë gjithçka në rregull. Pastaj pjesë tjetër kemi pjesën e sëmundjeve të bletës. Varroa është një, një sëmundje që na ka bërë goxha dëme, mund të themi. Ka pasur vite që kemi pasur na, na është përgjysmuar parku i bletëve, edhe këtë vit patëm goxha humbje nga, nga varroa. Por që jemi munduar me anë të ilaçeve organike që ta, ta përballojmë, domethënë, këtë vit shyqyr jemi, jemi mirë. Ka ndonjë insekt e lufton e ngacmon, nuk e lë të bëjë prodhimin siç duhet, shkon te lule që bleta shkon ndoshta, nuk e di. Ka, ka, është brumbulli në fakt që, uh -huh. që e sulmon, por realisht nuk është se është, nuk janë insektet ata që që dëmtojnë bletën. Janë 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 sëmundjet. Vetëm sëmundjet. Sëmundjet është varroa, është armiku kryesor i bletës. Edhe është një ne kemi kalendarin e kurimit të bletëve. Mm -hmm. Gjithmonë përdorim uh, ilaçe organike që mos të lënë mbetje në mjaltë, sepse kur flasim për mjaltin cilësor, zakonisht njerëzit kanë kanë përshtypjen që mjalti cilësor është vetëm mjalti ka sheqer apo nuk ka sheqer, vetëm kjo është kryesorja. Por përveç saj që është normalisht është kryesore, më kryesore është është ilaçi kurimi. Sepse në rast se nuk është organik ilaçi, lë mbetje në mjaltë. E normalisht mbetja është kancerogjene dhe nuk është e mirë për për njeriun. Po përveç sheqerit edhe kësaj që më the, ka disa pika tjera që e dallojnë një mjaltë të mirë nga një mjaltë më pak i mirë se mjaltë s'do doja ta quaja. Përgjithsisht mjalti, mjalti ngrin në dimër. Mm -hmm. Themi kristalizohet themi mm -hmm. në gjuhën shkencore, por që nuk mund të themi eksaktësisht, domethënë nuk mund ta dallojmë eksaktësisht. Ngrin në dimër mjalti, por ka disa mjalta që nuk ngrin. Mm -hmm. Dhe kjo është normale që nuk ngrin. Për shembull, mjalti i lofatës nuk ngrin në dimër. Ne kemi marrë vjet mjaltin e parë, kemi mjalt lofate vjet dhe nuk ngrin mjalti i lofatës, domethënë. Pavarësisht se është shumë i mirë, po, po, prapë nuk ngrin. Nuk ngrin. Por disa njerëz, domethënë, keqkuptojnë, domethënë, duke parë që mjalti nuk ngrin, thonë që Ky ka ndonjë hile që po, po. nuk ka ngrirë, por realisht mjalti i lisit, mjalti i lofatës. Ça janë mjaltet që prodhojnë në pyll, me jo nga nektari, mm -hmm. nuk ngrin. Kjo ndodh për shkak të glukozit, sepse ka glukozë të ulët. Një mjaltë, nëse ka glukozë të ulët, nuk ngrin. Duke pasur kjo është faktor kryesor. Ka dhe një gjë, duke qenë glukozi i ulët, është një mjaltë gjithëpërfshirës, domethënë një mjaltë që përdorin njerëzit normal, e përdorin njerëzit që kanë diabet, ë, nuk ndikon fare te sheqeri, domethënë, për shembull, folëm pak më parë për maren. Mjaltin e mares mund ta konsumojnë gjithë diabetikët. Nuk e rrit fare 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 sheqerin në gjak, është shumë normal. Po, për shembull, çfarë e dallon një mjaltë i një lule me një lule tjetër? Ja, për shembull, po shoh disa lule këtu, nuk e di nëse në të gjitha lulet merret mjaltë. Ky është tërfili. Tërfili, ky këtu i bardhi. Ky është mund të themi mizotrus, te mjalti jonë shumë lulësh, që, mm -hmm. sepse mjal, në mjaltin kryesor kemi shumë lulëshin. Shumë lulëshin. Na vjen fjala që përfshin gjitha lulet po, e po. maj, muajit maj qershor.